Ég myndi fjaldi rétt að rapportið nönda því þetta eitt. Í tjóðiðsum weird, weird. Þess pak sama informali på því þessi sýrð búrðu að pak með spes þess að strange njú nefólur. Vöre, daloi, spot, spot. Calcium, calcium. Munges, deficiency. Re, ose këtu ka dalë në kuptimi njoll, cloud. Në mënyrë të pashmangshme, inevitable. Tregoj me gisht ose drejtoj, point. Kos, yogurt, yogurt. Sëmundje, condition, I pa dëmshëm, harmless, harmless, dëmtim plagosje, injury, fundi I thorit, nail bed, I shpesht, frequent, manikyr, manicure, gel, thonjsh, ose akrilik, thonjsh, gel, nails, ose akrilik. Ka poaq gjasa, just as likely, përplas, bang, sirtar, draw, shërohet, heal, hiperaktiv, hyper, hyper, hiperaktivitet, hyperactivity, jashtëzakonisht, tremendously, I tepërt, excessive, dhe keni dhe me e në shqiptim, excessive, si me I, si me e në të dyatë shqiptimet e sakta, tension gjaku, blood pressure, blood pressure. Shkencor, scientific. Eksperiment me dy grupe, double blind. Revist mjekësore ose ditar, journal, journal. Futje marë ose konsumoj, intake, pa edhe si emër dhe si folje. Vlerësoj logaris, vlerësim logaritje, emër dhe folje, evaluate. Në fakt është vetëm si folje, vlerësoj logaritje, sepse evaluation është emri vlerësim logaritje. Prafërsisht, roughly, placebo, placebo. Qindark, penny, para se gjithash, first of all, përshpejtoj, accelerate. Shpejtësia e terminalit, terminal velocity. Kohë me erë, windy, si kontrast, by contrast, plumb, bullet, lartësi, height, bështjel, rap, vishem trash, wrap up warm, ftohem, pasëmurem, catch a cold, e lidhur me, associated with, ose associated with, se që geni këtu, ose me se, se që geni këtu, ose me shë, rehati, comfort, comfort, parandalim, prevention, të njethura ose dridhje, shivering. Kërcitje dhëmbësh, chattering teeth, hipotermi, hypothermia, hypothermia, shawl, scarf, scarf, në nflamurin e ose në kategorin e, under the banner of, jam në kontakt me, come into contact with, I prekshëm që influencojt kolaj, susceptible, asma, asma, ose asma në amerikane me zë. Errënd ose acaruar, aggravated, dobsoj, weaken, mbrojtje, defense, përndryshe, otherwise, otherwise, kapuç, në anglishtën britanike, bubble hat, rehat ose ngrot, snugly, fuqi pushtet, power, power, fantastiko shkencore, science fiction, I pashfrytëzuar, untapped, hap zbuloj ose zgjidh, unlock, duke folur në mënyrë intelektuale, intellectually speaking, nuk është ky rasti, it isn't the case, jashtëzakonisht ose te mase, hugely, e mahnitshme, astonishing, akt heroik ose veprimi jashtëzakonshëm, i të gjatë, veçanërisht, exceptionally, menaxhoj drejtoj, run, Vrim shkarkimi, plug hole, mënyra tjetër, the other way, për vetë faktin se, in that, në drejtimin e akrepave të orës, clockwise, në drejtim të kundër të akrepave të orës, anti-clockwise, krejtësisht, utterly. I mundshëm, feasible, se cila nga të dyja, either, either, rotullim, rotation, vlen për, apply to, sasi, body, bie në form spirale, spiral down, diktoj, dictate, en në zyrtare, receptacle, del nga flow out of, ndërsa futet në, pra për lëngjet, flow into. Sistemi hidraulik, plumbing, shtrembërim, distortion, distortion.